treba k tebe, to je rojer, a šta šuan, šafti bësholem, a zi bësholem, bajs sholem. Ma zi sholem, im omrim sholem, ma zi jesh më hlojkes, jesh shtetë se dodim, shtetë e otë, për zi më sholem. Vje sholem me majlë e matër, jesh me matër e majlë. A këtë zhuar khi vëllam, dhe lëkhojrë mit nakdim, khali ma shenë. Për zi më sholem, a zi jesh gilujim me majlë e matër, jesh me matër e majlë. Asho, hokë me bine, dhe gam kemi lë majlë e matër, në matër e majlë. Hokë me dhe me jere, në kudë me jere, jemi lë majlë, dhe lëmë lë matër. Bine dhe jemi lë matër, a një me vitë, a vë dhe shtë ne, truat benefësh, ka da fukë ma shenjë. Hokë me dhe jemi lë majlë e matër, pitom, jo redë në kuda, a bre ka, dhe jemi lë majlë e matër. A ka ka një më faret, mi matër e majlë e ta në kuda. A sholë mi lë matër e majlë, a bjotër e mokë. Vezja mitleb, vezja baj sholem, e cila të rebe, o ju shrak sholem ahat, mil majlë dhe mater. Ako mitle rebe, o i gam mil mater dhe majlë. Bo oz jesh shtetë vërim, gam mil majlë dhe mater, gam mil mater dhe majlë. Vezja harbe ju të romokë.